Kritikus E dhe i shifrave, në dua fakt, më njëherë për shifrave. shifra do ju pyesja, po prisja që të mbaronit pa tjetër edhe komentin dhe logikën, mendimin. Ne pa tjetër i referohem institucioneve dhe gjithë shka që u tha në konferencë. Saktësia e shifrave qëndron në shifrat janë të sakta për hyrje, po jo turist. Ata 1.7 milion quhen vizitorë të huaj. Dhe në 1.7 milion vizitorë të huaj, numri i turistëve të huaj është i panjohur dhe i paraportuar dhe i panxjerr. Sa do ne të raportojnë 1.7 milion turistë të huaj, ata nuk janë turistë të huaj sipas përcaktimave të asaj organizate botërore që organizoi konferencën në Shqipëri. E kuptoj. Pasti në këtë shifër futen edhe vizitorët tranzit, të cilët nuk janë turistë të huaj, janë vizitorë të cilët kalojnë nga një kufi në kufirin tjetër, apo nga Morina, apo Qafthana, apo Hani Hotit për në aeroportin e Tiranës, dhe ne i kemi natyrshëm vizitor tranzit, Po. në totalin e vizitorëve të huaj janë, dhe aeroporti i Tiranës, mos harrojmë, nuk është më aeroporti i Tiranës, por shërben si aeroport i rajonit. Është e Ne duhet vërtet. të zohemi realisht me rritjet e mëdha që ka turizmi shqiptar, por duhet të jemi të saktë dhe të qartë në shifrat që raportohen. Po, do ndalem me zotin Topuzi në fakt.